Ești disa persona që janë me origjinë nga Serbia që janë si pjesë e strukturave paralele të kthehen në Serbi, mirë po minimumi duhet të ketë arrestime të atyre që janë përfshirë në sulme të ndryshme ndaj forit policisë dhe gazetarve, dhe kjo do të jetë mund konsiderohet si një plotësim i parakushteve të Kosovës. Si do qoftë, derisa pothuajse çdo ditë në pjesën veriore është duke ndodhur një arrestim, qoftë ndaj për sulme ndaj gazetarëve, qoftë për pjesën tjetër të dhunës që është shkaktuar këto ditë atje, është edhe një kërkesë për palën kosovare që të tërheqë policinë nga veriu. Konsideroni që në këto rrethana aktuale tërheqja e policisë nga atje do të mund të sillte ndonjë pasojë për vetë qytetarët e katër komunave veriore? Kërkesa është që të mos ketë polici speciale në objekte komunale. Dhe më thonë, bëhet fjallë vetëm për polici speciale dhe për objekte komunale, jo për teritorin përgjithësi. Dhe natyrisht se nëse ka një pajtim, atëherë mund të tërhiqet prania e polici speciale nga ato objekte dhe ose mund të kenë qasje kryetarët e komune ose edhe të vendosin që të punojnë nga objekte tjera, por nëse ka pajtim për rrugë për para, atëhere mund bëhet të rrëqja e policisë speciale nga ato objekte, natyrisht pa ndryshuar prania e policisë në teritorin e katër komunave në përgjithësi. Si do qoftë, derisa tensioni në veri vazhdon të jetë i lartë në mes Kosovës dhe Prishtines, u shfaq edhe një çështje, arrestimi i tre policëve kosovarë. Tani natyrisht edhe Prishtina edhe Beogradi kanë interpretimet e tyre se si ndodhi kjo. Mendoni se përgjat bisedimeve, përgjat dialogimit, sepse po supozohet se duhet të ketë për të zgjidhur situatën, lirimi i tre policëve kosovar mund të kushtëzohet me lirimin e serbëve të arrestuar këto ditë në veri, apo ndoshta duhet të ketë ndonjë marrëveshje të posaçme për këtë? Jam i sigur se kjo do tjetë kërkes e Serbis, mirë po në bazë të reagimeve të ndërkomtarve nuk do të ketë mirë kuptim për këtë kërkes, sepse ka kërkesa që me njerë të lirohen policit e Kosovës dhe sigurisht se Kosova nuk do të pranojnë një gjithë të tilë dhe do të kemi një situatë ku duhet pa tjetër që të ketë një pajtim që ata policë të lirohen, kurse sa përket personave të arrestuar nga policia e Kosovës, do të ketë një përfshirje direkte në monitorim nga ana e ULEX-it në mënyrë që të garantohet që procesi është i mirëfill dhe nuk ka ndonjë shkelje apo ndonjë keshtrajtim të atyre personave. Dhe Borel